Alô? Alô? Cu Iu și Șan. Ce ce tași mi s-au ktheva pe Dubajt me dërshuke, me dë? Dole atë restorant të pi do kafe. Hajde se po të prasë dhe mu bishopi se diçka mu ka prish telefoni, po kam probleme të mu ka që regullu diçka. Këto po të prasë, mu së vana. Shka e gjetë atë telefon drejqit. Haj, haj se përmi. Haj. Në regull, u bo, hajde këto janë. Kome e të bre, dhe lisa shtë të pritune? O, pe të boj, me se e morë, në unë një kosha. E në kanë zbrit aeroplanat, Turki, në rane, pa zhubi, shka dre që e gjithë ki telefon? Nuk e di së të mbo me nëzhe unë isha me ty. Më duft më arë me prunë, më bishop që të me këshu të që është puna. Ma shtive të këshyre, hajde këshyre. Së është të mbo di shka rahat? Ku. Hajde, shka që në hëmë pare të mjeshtë. Që shqeve e rahat, në eshë nërsh? Të më tjetë asë i e. A i në rahat? Mirë për ndërë. A petë jam unë i asoj dite, që ja pa të blej telefon, soj qikës. Ja blej ta ka 13 dreqit, si ka asë 6 mujë burë, zdi shka u bon? Po të së përnihe, të shka ka u bon? Paskara për tupi, paskara. Po thua? Shka ka mujtë me gjejt dreqit? Mikrofonin me andru. Po thua? Pjanërojmë qëtë mikrofon, së kushtë të njëran? Mikrofonin me 50 e ubojnë. 50 e rëpë të anërojmë mikrofonin. Po këtine ka dojnë vërë mu da se ka të mash. Ku më brejt ullë burë, si ko 6 muje, ku më brejt? Mu da po tash a dojnë 5 litrë moksi, edhe ju kësha këshilu, du më tonë, morë 5 litrë moksin, e ki vetë me 100 euro në mujtë e pagu, nuk e pagu në krejtë për i herë, e kemi me kjeste, kemi bonkë e ndoa, kjo është një bonkë, dhe mojë të lajë mundësën, me morë me kjeste, edhe i pagu mishë ka 50 apo ka 100 euro në mujtë, edhe po ne nusëm me 5 litrë moksi. Pas me i promax? Po. Pa i mirë me këtë drejtë, vise e këmë lebur, po më kushtën? To, edhe këto ja më lorëm, na. Ja bom një minës, do më këto një 3-400 euro. Po. Edhe ja bom 5 litro moxin, edhe boj më rrishe dhe më hapë. Që më në mja u rrëm? Ja, që ta po du. Strejt në drejtë që ka kapë, zi mirë që kërë? Ja, që ta po du. Kumbre po e visa tableta drejtë që s'fa ka pare, 1600 euro tableta 400, ta shpëli pas mes. Po tash ka dali ri, edhe këtë shoqet e mija e kam li, po do më femën të mirë, po do me majtë, mu du me ma bli, hu nuk o mi intereson. Hajde Veran, se në është tine zekrat. Krasu e tash, dhe ma, telefonin është dukat, edhe nusën e paske dukat. Se kam nusën. Bleja, arne, dashnore, apo sha e ki, bleja telefonin që kërë është telefon dukat. A muj me pavit shpak? Valoj s'ki shatho. Valoj mu pun pëlqar. Nuk të kisha thonë, nërës në janë që të dvjetërin ti, më gëmë që më thamë, pas me që ja dollë, po që ta seria por, po thuj, nuk janë shumë të lidu shumë. I presim serin e dytë, edhe liruhen pak? Mu liru po, mu liru liruhen pak, po kjo shumë i mirë. A ma mu po më pëlqanë që kë? Mu të më pëlqanë që kë, vëlla. Nuk kam qa me të bo, po punën jashtë, edhe po dëmë femën të mirë, edhe po më qëtë tu qalëm jo kështu jashtu. Unë e po du që ta, po punën jashtë në Gjermani, për që a i të punu? A i të punu për mu, a për kanë? Edhe si shoqit e mija, shoqit e mija ka 5.000 euro që anë të guqit i një telefon 15 Pro Max, s'po ta mërmenja po dhimet me ma blinë. Po edhe po më dhimet, po thujnë që ta kotësat, 14-at janë matë mirë së këta. Seria parë në rëfshka për të thamë, nuk o mirë me blitë parë në seri. Seria parë nuk është. Po thoj që së është fërte një vdush me bre që këtë 5-meqet? Jela 5-meqet bashkë i maj mirë është. 4-meqet për mdukën ma të furt, shka ta mërmenja? Mirë, 4-meqet për moksin është shumë i mirë. 4-meqet për moksin është shumë i mirë. Ja, ja, që ja përshë? Mu që kjo 5-meqet për më pëlqenë. Jo, valla, unë e përdu që ta, nëse dënë me kanë me mu blema, nëse jo, kalzo edhe i këputën senet qëto. Jo, bre, për i telefon një putë senet me tyja, kur hish. Po, që a kobre nëj... Një vetë garancja një ka. Një vetë garancja ndresja. Një vetë ka pa i nëset bërë komplet. Një vetë garancja një ka. Muna me mushku dhe bëhëm garancioni. Qëfar oferte thë e ka? Kem oferte dhe më tonë, merë iPhone 14, paguj vesh 55 euro në mujtë. Po? Merë iPhone 15, paguj vesh 150 euro në mujtë. Tash po dofka une mi pagu 150 euro për këto? Po, në mujtë. E me këthy këto? Me këthy këto, këto muna me amur dhe mëmë për 300 euro. Që, anë e rosi, 1600 e komplete ti, e komplete? Po e ke blej, po kur e ke blej këto dhe mu, ki ka dojnë... 6 muja? Po i ka dojnë muja da, ta shka orë 5 më, i që 5 më... O, me se më gësët në e rosin këta!
Unë po du me vritë shto. A përse, që shta mu li njëti, 1600 në kom i shteri, tash për 300 në më bli. Ani, ani, që shto shteveq. Unë po kam qef qito. Hej! Ty gjithë dikosh për ti. 5 dakika. Një mama bre pak, te bli, kjo ka pare, po du me bli 15 promoksin. Një mama, unë bëllë për thëmën, po du me bli qito, ti po thu 14. Një mama pak, zi, kjo që janë ka pare, kjo farë që qone? Më stani në ti që dhe si në kam i thonë edhe mërë pas me i promoksin edhe është me të një kamera, kjo ka kalu mu edhe mu ka të mejqin të ashtonë në kam ti mërë pas me i promoksin edhe nuk është qore për në po. Na që të ti pi blina se imi, na po njimi shumë krenore dhe shumë mirë ndaj ti edhe unë po du me bli pas më dejqin pëse mësë me bli ma si ka pare. Okej. Okay. Kjo sa më del me tjetër kërën ajsa ma miret ma bli mu telefonin. Unë e di që kjo kur gjë nuk ka. Se po, mësar... Normalja, po nëse ti nga mbike kesh me tonë që nuk ka kjo garancen një vetë, dhe mund, po e disha që nuk i ka puna mikrofoni. Jo, në veçmu që më ka bu marak që ka dalë 15 promoksja dhe po du me blite, jo se kjo nuk ka kur gjo, është shumë në regullë, është shumë mirë. Po, nëse ti garancen një vetë e për shumë. Na jemi shumë të noqën të jo që pi blejmë telefonat, edhe jemi shumë krenuar dhe punimi shumë rahat, komod, unë veç që më ka bu marak me ma blejë 15 promoksin, për që ata është të punu, bilillet ma blejmë. Po, që të ashtë të vjenë, në kam i thonë edhe kam i apu mundësin edhe me keste. Okej, okay, falim të dire. Kjo është jashtë, do më honë të i pagun, për shdo mu i pagun ka vazhët e, edhe me stani. Në regull, unë veç që po kam qef me bli pasme të promoksen, edhe s'po du me lëshu pe, një mama edhe ti te bli, se kjo është qarë me t'ma vinë edhe pse i ka krej. Si të jashtë se ta grëbeqorët e shumë të mirë, me grëbeqorët, në mësë një posë grëbeqorët, na nuk kemë shumë e mojtë. Ose një ti ato si unë e se s'fulli hesh. Bo, loj grëbeqorët e shumë mirë, kam shumë respekt për gjithë, edhe mësë në kongë grëbeqorët na, do më vizhë të mshejnë të goja. Jo po, që ashtu është, po unë po foli për të se e një ma mirë sone, se ti nuk e një si kurone. Visë, po du me thonë që gjithë qysh bënë të mëndshme se po du me gli 15 promoksin të jo. Unë, ta është si apoj mundësien tina, me se kuj nuk të ka defekt, absolut. Unë e tina kam apoj mundësien, në më hojë thonë qërë 500 për të nëzihi, edhe merë dhe më 15 promoksin, li apoj në një zihi dhe të më, gjithë s'ko garancia një vetë, edhe me të anat e bojmë, s'ko qërë për të. Se kesh në telefon që të dhe drejqën në mësirën dhe biznisë dhe. Shka a vetë dësë tjera? Po, edhe 200 euro. A përna në rejtë vjetëri? Po, edhe 200 euro, jo. Vjetën për nëllëm na këtu, dhe më thonë, edhe 200 euro si ishte ta masorë, edhe 200 euro për t'i jeki, dhe më për 500 ta nëllit vjetërin. Po? Edhe ishte në njësë edhe 1500 euro dhe u kripu në amër 15 për mëngës. Ka epizod për 15-ën? Po, 15-ën, kjo është dhe më thonë telefoni më i mirë që e egzistën është 15 për mëngës. O, nuk po më dhejme në pare, po nuk për livdojnë se rinë e pare 15-ën. O, e livdojnë edhe shumë i mirë, po ju gërbëqorë të jeni pak të amasorë, se ju jeni shumë të mirë, po jeni visë jeni të amasorë, pak mësë po të amasorë, kërë dhe këtë cike, bënja telefonin e mirë se javëni. Ja, ja, hajt, bënja që është përthu të eve, hajt. Në ta që ja bojnë aksona, dhe më thonë, me garancian, me të tama të kohë, dhe më thonë edhe, nuk po të loshe, mu nuk delë, dhe më telefon maj mirë se kësë delë. Hajde, hajde, që po prejtë, mësë ma prëshqivin, gjithë po gjenë arsye po tirë, dikush vesë mësë ma prëshqivin. Jo, bre, hajt, mere, mere, mere. Mere telefonin të edhe hecë, mere telefonin, kë në e porë. U kry. Falemderi, të kry. Unë veç pe provoj, pe këshyre apo bën t'i thirit shpis, të këshyre ashtë në regull, edhe është dhe gjë okej. Okay. Falemderi, për të rajt. Falemderi, për të më kërë, hajt. Hajde, falemderi, për të kërë. Hajde, shko për zdat që bre burë, një mama pak edhe jam mishteri jo t'i regull. Unë kam ata mundësu dhe më hënë ty. Me kadaj, me konë që e kam vëq një, thet njeri. Po 3-4 femre kam pëvi për blejt e tela për të mangull vreran, ma ure bursës, si kam milionat, a tja për kujtën do bajem ko primera? Që në eftë është të pastru e burë? Po, unë me duhet jenë do bajem burë. Po shfar do bajem burë, më kajtë tonat, që në eftë në Gjermani, që në eftë në Kosru? Ta bujna me pjeska këtë të mahon, vesh ka 50 euro kemi pagun mujt, edhe në ti kia të loshe mo. Hajde ndërëm, edhe 200 euro mi jetë ndur, edhe po e eftë telefonin, për lyshe, dalë jam marë telefonin. A dalë? Më dalë, më prebor më sëpër, nuk kam pare sëpër. Pa kam famën, edhe kam që me po sëpër, po du t'ja pje telefonin, du t'ja pagu telefonin. A mi 200 euro, jo, duhet e mora telefonin. Po, po, shoti nga, po, zot, për të përpej me sëmë karit, nga. Edhe patronën plus gratis ja buna, krejt ja buna gratis dhe përpër. Po, burë, në zot, për të përpej me sëmë karit. Kam e tjelon, për të vishë dy dit. Një lukë këmarë një vëgufësit me blete une, plejosht, e ka këshyrë, pa e që i fjo për me shqit nuk e lo, vish më sëmë kërit me të fri telefonit. Nuk e di jura ka bje ljo për në e sa të nojë aran. Beber për të bëj burë, të teja besën, nesën, do nojë të sahatit i bi parë.
Nesër kam e shqit jo. Hajde, brajt. O kry. Hajde, brajt. Vishme se më kërrejt, burë. Ja, ja, me sarin. Hajde, brajt.